Përshëndetje dhe mirë se erdhët të gjithë ju të shenjës së Demit. Unë asnjëherë si kam hapur letrat para se të filloj regjistrimin, por kësaj radhe dua të provoj kështu, sepse dua të kem më shumë kohë të analizoj letrat dhe të vi me gjëra më të bukura apo më konkrete, të dashur Demër. Nuk do marr secilën letër se nuk ka rëndësi për ju, çfarë thot leximi për ju. Ky lexim flet për marrëdhënie, për kushtim dhe zgjedhje të menduara mirë në një moment kyç të jetës së juaj. Është një periudhë ku ndjen se jeni duke ndërtuar apo ndërtimet e tuaja emocionale, shpirtërore dhe praktike kërkojnë një formë më të pjekur të vetë menaxhimit. Ka një theks të fortë mbi durimin, mbi përpjekjen e vazhdueshme dhe ruajtjen e balancës në raportet që ke, qofshin ato dashurie, partneriteti apo dhe brenda vetes. Nëse dikush të jep një sinjal të paqartë në çfarëdo lloj forme, leximi ju këshillon mos u ngut, mos reago me njerë, vëzhgo, mëso, kujto që jo gjithmonë duhet të flasësh, por të kuptosh ku qëndron forca jote, në heshtje dhe maturi. Do thot, asgjë mos të nguteni, të dashur Demër. Një nga mesazhet më të forta që e shikoj në leximin e juaj është: nëse nuk di të zgjedhësh tani, ndalo së menduari për t'i kënaqur të tjerë, si do të kënaqësh të tjerë, çfarë duhet të bëj, sikur çdo gjë po bëni për t'i kënaqur të tjerët. Por një herë pyete veten, çfarë më përmbush mua? Çfarë është me rëndësi për mua? Duket se je në një udhkryq dhe kjo është ajo që duhet të zgjedhur rrugën, forcën për veten e juaj. Mund të zgjedhësh rrugën e sigurt që tashmë një, absolutisht ke bërë më përpara, por që mund të ndjehesh bosh, të dashur Demër, ose të marrësh një hap në një drejtim të ri që kërkon guxim dhe vetbesim, gjëra që si ke bërë më përpara, të dashur Demër. Fjala kyçe në leximin e juaj është vlerë. Apo i vë vlerë kohës suaj, të dashur Demër, vetes së juaj, për kushtimit tënd, energjisë që u jep njerëzve, mos ndoshta dikush po përpiqet nga fakti që ti gjithmonë je aty dhe të shfrytëzoj. Një këshill shumë konkrete që marr nga leximi është: vendos kufit e tuaj më të qartë. Sidomos në marrëdhënie kur ndjen se të marrin më shumë se t'japin në fakt. Investo në aftësi të reja ose të thella, dije në ato që tashmë di, por që ka potencial për përparim në një fushë që lidhet me krijimtarinë, komunikimin apo dhe mosimdhënien, të dashur Demër. Jeni aq të zotët sa mund t'i arrini të gjitha këto. Mos harro se frika është fakt që e shikojmë ne, e në fakt është vetëm një ndjenje. Nëse ndihesh i bllokuar apo e bllokuar, fillo me një hap të vogël, jo me planin final. Ky është një lexim si një dritare që hapet ngadalë, por kërkon kohë për t'u hapur krejtësisht. Por ajri që po hyn tashmë është një më i pastër, mjafton të mos mbyllësh sytë nga e vërteta që tashmë ndjen brenda vetes. Uroj që sa keni kuptuar mesazhin e juaj, që ka ardhur koha të shikoni veten e juaj, të ktheni gishtin nga vetja e juaj, të mos jeni gjithmonë për njerëzit e tjerë aty. Ka ardhur koha t'i bëni hapat e juaj me guxim, ata që ju duan, vërtet do t'ju ndjekin.